kilometrash. Duke u bërë kështu, trupi i parë qiellor i këtyre përmasave që kalon kaq pranë planetit tonë. Sipas astronomëve, nuk ka asnjë rrezik që ky objekt të godasë tokën. Madje ata ka ftuar njerëzit që të dalin ta shohin. Mësohet se asteroidi do të jetë në pikën më të afërt me tokën rreth orës 20:25 minuta.